Territori i Kosovës për datën 5 dhjetor 2025 do të jetë nën ndikimin e masave të lagështa ajrore me reshje shiu të shpeshta në shumicën e zonave. Paraditja do të shoqërohet me shira të vazhdueshëm ndërsa pasditja sjell intensifikim të reshjeve në jug dhe perëndim. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 5 gradë Celsius ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 10 gradë Celsius në zonat e ulëta. Era do të fryjë nga drejtimi jugperëndimor me shpejtësi 3 deri në 5 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 5 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas burimeve astronomike lindja e diellit në Prishtinë më 5 dhjetor do të jetë në orën 6:43 minuta ndërsa perëndimi në orën 16:09 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë 7 deri në 10 gradë Celsius. Podujevë 5 deri në 7 gradë Celsius. Skënderaj 6 deri në 8 gradë Celsius. Pejë 7 deri në 9 gradë Celsius. Prishtinë 6 deri në 8 gradë Celsius. Gjakovë, 6 deri në 9 gradë Celsius. Malishevë, 5 deri në 8 gradë Celsius. Gjilan, 6 deri në 9 gradë Celsius. Ferizaj, 6 deri në 9 gradë Celsius. Kaçanik, 6 deri në 9 gradë Celsius. Suharekë, 5 deri në 9 gradë Celsius. Prizren, 5 deri në 8 gradë Celsius.